Në dy muajt e partë të vitit, numri të vdekurve nga aksidentet rrugore është 24. Kjo shifër e frikshme është publikuar nga Instat, pra i bje që në dy dit të ketë një umbje jetë vetëm nga aksidentet. Nga të dhënat, rezulton se 85% të vdekjeve nga aksidentet ishin për shkak të drejtimit të gabuar të mjetit. Në dy mujorin e partë, 2019 aksidentet rrugore në 15.7% rastave ka ndodhur si pasoj e siljes të komsorit. Gjatë kse periude, numri aksidenteve si pasiljes të komsorit ës nga të dhënat mësohet se vetëm në muajin shkurt u shkaktuani 125 aksidente rrugore nga 113 të shkurtit të 2018-s duke u ritur me 10.6%. Në shkurt 2019 numri i të aksidentuarve, të vrarë dhe të plagosur rezulton të jetë 154 persona nga 148 që ishte një vit më parë, duke u ritur kështu me 4.1%. Numri milart i aksidenteve në këtë periudhë është kryer nga grupi mosha 25 deri 35 vjeç, dhe kjo prek 28.8% të numrit të aksidenteve gjithsej, rrugët në Shqipëri po vrasin më shumë se në shdo vend tjetër Europian, së bashku me Bosnjën dhe i shtetet e bashkimit sovjetik.